Forcat e ushtrisë zbarkuan në Bregdet pas nismës së ndërmarrë për pastrimin e aksëve nacionale rreth 2 muaj më parë. Kreu i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit Aurontare tha se aksioni për heqjen e mbetjeve urbane nis nga Velipoja në Kavaj. Forcat armatosura vullnetar dhe të tjerë që janë bashkuar të aksionit nuk janë vetëm në plazhin e Velipojës, por ky është fillimi i asaj që ju shikoni pra aksionit dhe aksionit po bëhet deri në karpën Kavajës. Pra sot po bëhet forcat janë nga Velipoja deri në karpën. Shëngjini ishte një zonë tjetër turistike ku angazhuan për pastrim forcat armatosura të ushtrisë. Mbetjet e grumbulluara do të depozitohen në landfillin e Bushatit. Përgjegjësi i zyrës për kompetencat vendore në prefekturën e Lezhës, Pal Çoku, kërkoi që njësitë vendore të jenë më të përgjegjshme për territorin. Komunat, njësitë vendore duhet marrin masa që këtë punë t'i bëjnë vetë. Sot e mrapa nuk duhet që ne të organizojmë aksione, por kjo të jetë një punë që të organizohet nga vetë njësitë vendore. Ndërsa bashkia Divjakës në prag të çeljes së sezonit veror dhe në mungesë të mjeteve të pastrimit e punonjësve, kërkoi ndihmën e ushtrisë. Rreth 100 forca ushtarake ndihmuan në pastrimin e një vije bregdetare prej 3 kilometra në plazhin e Divjakës.